Ben? Jo, unë personalisht duhet të shtoj dhe një element tjetër që Shqipëria me malin e zi gjithmonë do kemë probleme së dë mos tani, sepse Shqipëria pretendon me resurset që ka tjetë një vënd turistik atraktiv. Ndërkohë që mali i zi po përpiqet me gjitha mundësit kuptohet, nuk mund t'i bëj hije Kroacisë, sepse bregdeti ka hapsirë shumë të madhe, geografike, por ka një lloj shemrie që kjo ndihet, për shembull, mali i zi ankohet vazhdimisht për pjesën e plerave që vijnë nga Shqipëria dhe plus problematikave tjera dhe në këtë kohë jemi në kohën e dezinformimit që bëhet nga mali i zi. Dhe faktori shqiptar është aq i dobët për ta frenuar këtë, sa që normalisht kjo ndikon tek vendet tona. Dhe nga ana tjetër, nuk është kaq e thjeshtë për shqiptarët mos harroni atë që bëri Abazovic me kishën, mos harroni edhe veprimet e tjera që bëri. Tek malazezët brenda kjo është e futur. Uroj që pjesa tjetër e shqiptarëve, dy listat, uroj që të bëhen një në të ardhmen. Këto të jenë të shumë të kujdesshme, sepse forca e shqiptarëve në Malinëzi është forca identitetit. Identiteti është problemi kryesor sot. Dhe shqiptarët kanë treguar që duan identitet në Malizi, se tek e fundit është identiteti dyt i tyre, dhe është identitet që i mban. Kjo do jetë lufta e të ardhmes. E të ardhmes në lidhje. Dëgjova me shumë kujdes edhe zotin Haklaj. Besoj që shqiptarët pas kësaj pjesës patetike që e kanë në këtë moment, do vazhdojnë me përçarjet e tyre, sepse janë të shtrezuar atë poshtë.